Tani është dhe periudha që njerëzit bëjnë solar dielli. Po. Solar, pra nxin lëkurën nëpërmjet mënyrave të teknologjisë tashmë, nëpërmjet dritave, se është një lloj ndriçimi. Sa e këshillon solarin? Solari nuk është i këshillueshëm për lëkurën, është i ndaluar, do më thonë. Solari shkakton 30 fish më shumë kancerin e lëkurës. Një person i cili ka bërë të pak të një herë në jetë solar është 30 fish më i rrezikuar për të shfaqur melanomën apo kancerin më agresiv të lëkurës në moshë të re. Pra nuk këshillohet. Vendet si Australia, Zelanda Re e kanë ndaluar. Ndërkohë, në vendet të tjera në Europë, në 18 vjeç nuk lejohet krerja e solarit. E zëm, një person i cili e ka bërë solarin, po. Ose ka plan për të bërë seancën e radhës të solarit, duhet vendosi SPF, a ndihmon SPF-ja, pra kremi kundër dielli, që të minimizoj probabilitetin për t'ju shkaktuar kancer në lëkurë. Edhe mund të ndihmoj, por është kategorikisht e ndaluar. Je shumë kundra solarit. Po, është kancerogjen, është një nga burimet e shkaktarët e kancerit të lëkurës që njihet tashmë. Përveç rrezatimit diellor është edhe rrezatimi i solarëve. Është kaq i rrezikshëm sepse në Shqipëri kam parë që është vitet e fundit thonë që është bërë masiv. Është rrezatim ultraviolet A i përqendruar. Pra ne mbrohemi me kremra dielli ndaj intensitetit të dritës, qoftë në dimër, qoftë në verë, dhe pastaj shkojmë e bëjmë solar me dritë të përqendruar. Edhe llampat ultraviolet, të cilat thajmë manikyrin, edhe ato mundet që të shkaktojnë kancerin në lëkurës. Prandaj janë, po. Edhe një herë të ndalim pak, pra kur bëjmë thonjt, po. Kur bëjmë thonjt në qendrat estetike, llampat e cilat ne thajmë manikyrin, manikyr gjeli, mund të shkaktojnë kancerin në lëkurës tek duart. Po, nëse nuk vendosim krem dielli kur aplikojmë manikyrin.